Për raundin e dytë zgjedhor I cili do zhvillohet gjatë ditës së nesërme, janë bërë të gjitha përgatitjet nga ana e Komisionit Zgjedhor Komunal. Kryetari I Komisionit Komunal Zgjedhor në Tetovë, Ilias Halimi, thotë se janë bërë të gjitha përgatitjet. Të gjitha vend votimet gjatë ditës së nesërme do të hapen në kohën e duhur. Sipas Halimit, sot kanë votuar të sëmurët dhe të burgosurit. Nesër në orën 7 cilën kutitë e votimit, fillon procesi I votimit. Sot bëhet shpërndarje materialit, janë thirrë këshillat votues që të marrin materialin, për arsye se në disa vend votime sot votojnë edhe të smurit, që do të se këshillat votues shkojnë në shtëpit e atyre që janë palëvizshëm ose të smur rand që mund të votojnë, po ashtu, edhe në burgun e Tetovës, sot bëhet votimi, filloi në orën 7 dhe ka përfunduar. Kështu që nesër mendoj se të gjitha vend votimet në kod do të hapen dhe procesi zgjedhor shpresojmë se do të shkojë ashtu siç dëshirojmë. Sipas Ilias Halimit në Komisionin Komunal Zgjedhor të Tetovës, kanë arritur të gjitha materialet e besueshme dhe të pabesueshme dhe gjatë ditës së sotme ata janë shpërndarë.